Muri i sigurisë ka rënë. Pengesa e fundit që ndante në mënyrë të ngurtë konceptin e luftës nga përdorimi i arsenaleve bërthamore, duke mbajtur të dallueshëm skenaret e një konflikti tradicional dhe ata të Armagedon, thënë ndryshe skenaret apokaliptik. Shtetet e Bashkuara të Amerikës prezantuan së fundmi strategjinë e re të sigurisë, duke revolucionarizuar idenë e parandalimit dhe ndryshuar doktrinën e armëve nukleare. Dokumenti i ri strategjik i presidentit Joe Biden nuk përjashton mundësinë që SHBA të përdore para bombën bërthamore. Siç thuhet, ky është një revolucion për të përgjigjur kërcënimeve të reja nga Kina dhe Rusia. Administrata Biden ka publikuar rishikimin e saj të qëndrimit bërthamor për vitin 2022 me grupet antibërthamore që paralajmërojnë se dokumenti do të bëjë pak për të parandaluar kërcënimin e një lufte katastrofike. Dokumenti propozon shkurtimin e disa programeve, megjithatë shtëpia e bardhë po ecën përpara me planin e modernizimit që synon përmirësimin e arsenalit të SHBA-s, që aktualisht vlerësohet në rreth 5400 koka bërthamore. Kjo vjen në një kohë kur kundërshtarët e drejtë për drejtë kanë shtuar retorikën për një luftë të madhe. Presidenti Rus Vladimir Putin, pasi vrojtoi testet bërthamore disa ditë më parë, paralajmëroi se rreziku i një konflikti botror është shumë i madh. Më vonë shefi i Kremlinit u bë autori një shakaje pa krip. Gjatë një eventi në Rusi, Putin u pyet lidhur me kërcënimin që kishte bërë 4 vite më parë, se do t'i dërgonte të gjithë në parajsë, duke u përgjigjur me një heshtje që shokoi të pranishmit në sallë. Putin më pas u përgjigj duke thënë se këtë e bëri qëllimisht, por që efektin e arriti, atë të friksimit të njerëzve.